Presidenti Bajram Begaj ishte këtë të hënë në Konjëspol, ku pas një sër aktivitetesh, vendosi edhe një kuror me lule në varrezën monumentale, trëndafilat e çamërisë në Klogjer. Këti elementi, vetë zyra e shtypit e presidentit, i ka kushtuar fare pak vëmendje, duke renditur në fund të njoftimit për shtyp, ku thuhet se memoriali i u shkushtuar viktimave të eksodit të çamëve, gjatë viteve 1944-1945. Por në Athinë ky gjest ka gjetur një hapësirë më të madhe dhe interpretime më të gjera, si ky artikull i gazetës Prototema, që e quan këtë sfidë re nga Tirana. Presidenti shqiptar në eventin për genocidin e çamëve. Gazeta e sheh si karshillëk të veprim, duke shtuar se deri më tani vetëm disa përfaqësues partijak kanë marrë pjesë në këto aktivitete që kultivojnë si pasaj nacionalizmin anti-helen në Shqipëri, të cilat organizohen çdo vit nga PDU-ja dhe Shoqata Patriotike e Çamërisë. Media greke e sheh këtë veprim provokues, të lidhur me kryeministin Rama, kur thot në artikull se presidenti Bajram Begaj është një zgjedhje personale dhe i kontrolluar plotësisht nga Rama. Gazeta akuzon kryeministin se po e përdor çështjen e çamëve për t'i përgjigjur çështjes Beleri, pas deklaratës së qartë të Athinës se shkelja e lirive personale, siç ndodhi në Bashkin Himar, ndikon në perspektivën europiane të Shqipërisë. Ndër të tjera në artikull thuhet se në një kohë kur tensioni në marrëdhënien dypalëshe ngelet, pavarësisht se Beleri t'ju dha leje për të betuar në Parlamentin Evropian, Tirana shfaq humorin e saj, duke ngritur çështjen e çamërisë në nivelin më të lartë. Artikulli mbyllet duke kujtuar takimin e kryeministit Rama me diasporën shqiptare në Athinë, të cilin e quan një miting parazgjedhor, që i garanton Ramës votat e çamëve, dhe njëkohësisht gjen një lev presioni ndaj Greqisë.